28 subjekte politike kanë aplikuar për certifikim për të marrë pjesë në zgjedhjet e parakoshme të 14 shkurtit në Kosovë, zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi, pas përfundimit të afatit bëri të ditur se në garë për 120 vende të parlamentit mund të jenë mbi 1000 persona. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njofton se është përmbyllur afati për aplikim të subjekteve politike dhe për dorëzimin e listës së kandidatëve për deputet që duan të marrin pjesë në zgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Kosovës, të cilat do të bëhen më 14 shkurt të 2021. Zyrtari i QQZ-s njoftoi se gjatë të hënës listat do të dërgohen në 6 institucione të tjera për verifikim të kandidatëve. Ky shqyrtim mund të sjellë probleme për lëvizjen vetvendosje. Instituti i Kosovës për Drejtësi thotë se nga 110 kandidat për deputet të kësaj force politike, 11 janë me akt akuza dhe 2 prej tyre me dënime të plot fuqishme gjatë 3 viteve të fundit, dhe kjo mund t'i skualifikojë ata nga gara. Një prej tyre është dhe kandidati për kryeministër Albin Kurti, për cilin ekspertët kushtetues theksojnë se ligjërisht nuk ka të drejtë të kandidojë për të zgjedhur. Surprizuese ishte edhe lista e Lidhjes Demokratike të Kosovës, ku kryetari Isa Mustafa nuk ishte pjesë e saj. Ajo kryesohet nga kandidati për kryeministër Abdullah Hoti, dhe në 5 shen e parë është edhe kryetari Partisë Alianca Kosova e Re, Begjet Pacolli. Asnjë surprizë ndërkohë tek Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, ku listat kryesohen respektivisht nga kandidati për kryeministër Enver Hoxhaj dhe ai për president Ramush Haradinaj. Më një shkurt do të hidhet dhe shorti i QQZ-s për renditjen e subjekteve politike në fletë votimet për zgjedhjet e 14 shkurtit.